të vendosim 1/3 në vend të x-it, do të ndalë një formë pa caktuar 0 për mbi 0. Për ta zhdukur këtë formë të pacaktuar, do përpiqemi të faktorizojmë dhe të jashtojmë sa të mundemi. Prandaj, varas, limiti i x-it shkon në 1/3. Tek numëruesi do faktorizojmë me 27. Shpërblim, x fuqi 3 minus 1 për mbi 27. 1 për mbi 27 do të paraqisim si 1 për mbi 3-shin fuqi 3, se 27 është 3-shin fuqi 3. Përfusim në klapa më mirë 1/3 sipas vetive të fuqisë. Ndërsa poshtë të kemë rusi, do të faktorizojmë me 3. x4 minus 1/3. Baras, limiti x-i që shkon në 1/3, 27 me 3-shin thjeshtohen dhe japin 9, 9 është konstante dhe ndjejmë jashtë shenjës së limitit. E mërosim, tani do e shpërbëjmë, jo do e faktorizojmë, e cili do të faktorizohet me këtë formulë. Ja ta gjejmë. Pra, a në të tretë minus b në të tretë. Baras, a minus b herë a në katror plus a b plus b në katror. Pra, a minus b, aja është x-i. X minus b, b në kemi 1/3. Shumëzim. Thot a në katror, pra x në katror, plus AB. Ja ta shikojmë dhe një për siguri. Pra, plus AB plus B katror. Plus AB, A jash X, B jash 1/3, pra X të tretat. Plus B në katror, 1/3 në katror, tjetë 1/9. Plus 1/9, pra. Përmbi, kalojmë tek emërusi. Emërusi mund të faktorizohet duke përdorur formulën a në katror minus b në katror. Pra, x minus 1/3 përmbi, jo, shumëzim, x plus 1/3. Tani, si që shikojmë, x minus 1/3 thjeshtohet me x minus 1/3. Baras, në ngeli 9, limiti x i që shkon në 1/3, i x katror plus x të tretat plus 1/9 përmbi x plus 1/3. Tani të shikojmë, të provojmë dhe të zëvendësojmë për x baras me 1/3. Shikojmë nëse do të kemi akoma formë të pacaktuar. Baras, vendosim 9-ën si fillim, se ishte konstante. Shumëzim, x katror, do të thënë 1/3 në katror që del 1/9. Plus, në vënd të x-it vendosim 1/3 që del edhe kjo 1/9. Plus, po prap 1/9. Për
Поштани, пошт кеми, ние трет плюс ние трет. Барас. Важдојм бем веприме да кома. Кеми нам шумзим. Пјеса е сивме до дали третам мандат. Праймеруеси, ај нумеруеси, трет мандат. Ндрса емеруеси до дали дю до третат. Барас. Бем акома веприме. Пјеса е сипрме до тнгели 3. 3. Пърми 2 до 3. Барас. Шум зоем метана силтен. Дел 9 до 2. Профунимиш до лимита.